Kam përshtypjen se kemi një ditë të qartë se nga dreshi ndolën të dhënat tona bankare, veçanërisht po të kemi të bëjmë me databazën e pagave dhe ca dhëna të tjera, po aq sensitive dhe simpatike, i duheshin përmbaruesve dhe ca të tjerëve. Sigurisht asnjëri nga këta nuk ishte, nuk di, qëllime të mira ndaj qytetarëve. Po, qëllime të mira është bëtë fjalë. Dy ekspertë, në fakt që mund të na sqarojnë pak më shumë, Gendi Progni është ekspert IT-e, me gjitha për rrugën që kanë ndjekur këto dhëna, për udhëtimin dhe kalvarin e tyre, drejt xhepave të dashakeqve, dhe Eugen Mustaj, cili është ekspert ekonomi. Mirëmëngjes të dyve, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit. Ta nisim fillimisht me zotin Musta, duket se skandali publikimit të dhënave personale ka rrezikuar le të themi të dhënat bankare që lidhen direkt me të ardhurat e shqiptarëve që disponojnë në banka të ndryshme le të themi në vend. Konkretisht, rreziku që ju kanoset të gjithë qytetarëve në rast se këto të dhëna pa dashje bëhen publike. Mirëmëngjes edhe një herë. Atëherë, sektori bankar apo institucion financiar në përgjithësi janë një target shumë i madh i sulmeve kibernetike për arsye se siç e dimë ato kanë të dhëna dhe të dhëna që vlejnë para, pra dy motivet kryesore pse hakerat sulmojnë. Por, në këtë rast, siç duket, pra nuk kemi të bëjmë me një data breach, pra me një sulm i cili ka rezultuar me sukses në teknologjinë bankare, por kemi të bëjmë me një data leak, pra me një rrjedhje të dhënash që kanë ndodhur nga njerëz që kanë pasur akses në këto dhëna. Ky deri diku është një lajm i mirë, le të themi, për arsye se e limiton dëmin, por duke qenë se këto të dhëna nuk që janë tashi të disponueshme, pra të shpërndara apo të gjetura në atë disk, nuk janë vënë në vëmendjen e institucioneve financiare në mënyrë që ato të marrin masa për të mbrojtur klientët e tyre nga ajo që quhet, do thënë, identity theft, pra mbrojtja ndaj vjedhjes identitetit. Ne jemi aktualisht ekspozuar ndaj këtij riski të gjithë, për arsye se databaza me të dhënat tona ka qenë publike për tashmë një viti dhe kushdo mund të abuzonte me këtë database duke kërkuar të impersonifikoj personin tonë dhe të marrë akses në llogaritë tona elektronike. Por tashmë nëse flasim edhe për llogari bankare, për numra kartash krediti, pra ne nuk e dim çfarë informacioni bankar realisht është në këtë disk. Dhe duke qenë se ky informacion është i rrjedhur tashmë, atëherë do të ishte mirë që institucionet financiare përgjegjëse të mbrojtjes së këtij informacioni të merrin masa, pra si është masa, është njësoj sikur kur të vjedhin ty ose të humbet karta e kreditit, ti lajmëron bankën që banka ta bllokoi këtë kartë dhe të nxjerrë një kartë të re. Një njëjta gjë do të ishte nëse kanë dalur numrat e llogarive tona bankare, atëherë klientët të cilët janë prekur duhet të zëvendësoheshin, pra të por gjenerojë aty një numër i ri llogarie bankare në mënyrë që ato të dhëna që kanë dalë të ulej. Këtë gjë nëse kemi parë tani mos sa shohim nga ky raport. Kjo gjë është mbajtur në sekret. Kjo është mendimin tim është dëmi më i madh që mund të shkaktohet dhënën. E kuptoj. Ndërkohë për ju zoti Progni, a ka një rrezik konkret fizik që nuk e kemi parë te këto dhëna, a është situata më keq se ç'është përpjekur të na paraqitet? Besoj njësoj siç ndodhi me iranianët. Shikoj, është problem shumë i madh realisht. Nuk e shoh situatën aq të qetë dhe të thjeshtë, edhe me iranianët, edhe me patronazhistët. Po kjo është histori, kjo është historia jonë e brendshme, këtë e hapën vetë si lojë para iranianëve. Shiko, unë them se të gjitha lidhen me patronazhistët. Okej. Okay. Realisht. Një sekondë, kjo është teori e re tani. Sepse të gjitha të dhënat që kanë dalë, po dalin, të gjitha lidhen me një databazë që është përdorur për mbledhje informacion sa më të madh. Ne dim shumë mirë që kompanitë dhe bankat kanë shitur. A pra, më falni një sekond, ju po thoni që veprimtaria patronazhiste ka krijuar rrethanat që të ishin këto të dhëna më të ndjeshme ndaj qëllimeve tuaja dhe përpjekjeve tyre për t'i marrë? Pikërisht, sepse ne dim shumë mirë që janë shit lista numrash telefonash nga kompanitë e celulare. Janë shitur listat e kredive, janë shitur listat e të dhënave bankare për të njëjtin qëllim, për të bërë një databazë sa më të madhe dhe sa më të saktë. Unë nga informacionet që kam, di që në ata databazë kanë qenë edhe tapitë e shtëpive, legalizimet, kadastrat, çdo gjë. Pastaj, nëse kalojmë te iranianët,
ne kemi video në famshme të lidhjes remote desktop, që të rgonë që ata kanë pasur akses, apo grupi që është futur në serverat tanë, ka pasur akses në të gjithë serverat e shtetit tonë. Në serverin e gjykatës lartë, në serverin e KLP-s, në serverin e prokurorisë, në serverin e bankës qendrore, në serverin e emailëve të shishit, në serverin e emailëve të qeverisë, pra gjithku. Pastaj kemi rastin e tret kur ata kanë pasur akses në serverat e policisë, në Teams, në kamerat e sigurisë, etj. Etj. Dhe u mendoj që s'kemi parë gjë akoma dhe do ketë shumë më shumë të dhëna tjera. Ky skandal i llogarive bankare është skandal shumë i madh realisht dhe nuk kuptoj si ka mundësinë që nuk ka një përgjegjës, sepse në atë CD... E kemi një përgjegjës, Eni Qiriako, Andja Garaj, kuptojt për flasim dy punonjës me rroga minimale të akshit? Ata nuk kanë, më beso mu që nuk kanë as aksesin dhe as lidhje me këto dëna. Si e shkanë pozicionet. Edhe më beso që ata mund të kënë qenë edhe operator për këshirë komente në një Facebook qeveritar. Pra nuk kanë pasu lidhje fare me serverat e akshit. Por ajo që s'kuptoj është që në atë CD ne kemi një listë me emra. Kjo listë me emra kujt banke i përket. Pse nuk vendoset një gjobë e majmë e kësaj banke, ne kemi rastin e Facebook-ut, 65 miliard dolar për nxjerrjen e dhënave e emër, adresë e-maili. Që mbledhin vetëm emër, mbi emër, adresë e-maili, moshë. Ndërsa kjo mbledh tregon jo vetëm emër, mbi emër, adresë, po edhe kartën e kreditit, pra edhe aksesin e kartës kreditit, llogarisë bankare. Dhe këtu e shoh realisht problemin më të madh, sepse mundohen të gjithë institucionet e tuset na hedhin hisyve me dënime apo me thirrje apo me nxjerrje emrash të personave që s'kan kurfar lidhje me këtë pjesë, sepse problemi është komplet të drejtuesi i akshit. Drejtuesi i akshit ka bërë të gjitha manovra, të gjithë infrastrukturën për të bërë këto databaza dhe nuk është marrë fare për zgjidhjen dhe sigurinë e këtyre të dhënave, por thjesht është marrë për mbledhjen e të dhënave. Momentin që janë mbledhur të dhënat, kemi pas edhe mos mungesë të sigurisë, kemi pas edhe mungesë të investimeve, kemi pas edhe vjedhje të tenderave, kemi një person që merr çdo tender, ndërkohë që un kam bërë një postim për 4.5 milion të dhëna të gjendjes civile që shiten në Deep Web. Kemi të njëjtin person që ka bërë e-Albanian, ka bërë sistemin e shëndetësisë. Cili? Që të gjitha këto zona kanë dalë, që është Igli Gjelishti dhe kompanitë e tij. Dhe flitet për 3.6 miliard lekë të tjera për t'ia dhënë këtij personi, ndërkohë që s'kemi një përgjigje si dolën këto parat. Pra duhet kemi një përgjigje. Ka kjo kompani faj, ka kjo kompani interes, ka kjo kompani lidhje me patronat. Zotë Gjelishti, nëse zgaboj, ka qenë i akuzuar më herët për tenderin e e-Albanias për shpenzimet e tij. Këtë po se. Ka kjo kompani lidhje me parti politike, ka kjo interesat e tjera. Si ka mundësi që flitet prapë për këtë kompani për 3.6 miliard lekë të tjera, ndërkohë që kemi të gjitha këto probleme publike dhe si fshejmë as dot. Pra të gjitha kanë dalë në dritën e diellit, të gjithë dokumentet kanë dalë në dritën e diellit dhe çfarë shohim ne? Shohim spakun që thret edhe 5 punonjës të një server që ndoshta ka mbetur i paupdatuar, por i kujt është përgjegjësia? Që ky server kush kompani ka marr? Ato do të zbulojmë pasi të rrisim rrogat e akshit. Atëherë do të zbulojmë. Megjithatë, zoti Progni, çfarë impakti me, le të themi, çfarë skenaresh me impakt në shoqëri dhe ekonomi mund të presim si pasojë këtyre rrjedhjeve? Një njëta pyetje edhe për Muston më pas. Shikon, ne kemi pas impaktin të them drejtën që këtë verë. Unë kam pasur disa miq të mi që kanë qenë duplikuar identitetin, që donin të shkonin në Greqi dhe rezultonin në Bulgari, në Sloveni e tjera, shtetet tjera. Kishim duplikim të identitetit në detaje, pra në kartë identiteti dhe pasaport të sakt, originale, por thjesht identiteti ti ishte ndryshëm.
dhe fotoja ati, do më thëmë fotoja e dokumentit ishte ndryshme. Kështu që unë mendoj... Qfar nacionalitete është dyshuat? Ishin në ato fotot e tjera? Shqiptar tjerë? Persona në kërkima, po jo, trafik jo, ndërkomtar? Nuk ishin shqiptar, realisht. Nuk ishin shqiptar, ishin të aziatik. Do më thëmë azi, kur them azi, përfshi Siri... Lindje mesme. Lindje mesme. Edhe, do më thëmë, kemi shumë të ri konspiracioni që mund të ndodhi diçka, por realisht, kur unë i kam par vetë këto, ose i kam dëgju vetë të ngjarje, dhe jam 100% i sigur që janë të vërteta, çfarë do lloj gjëje mund të presim? E qartë. Zoti Musa, për ju dhe për skenare ekonomik se radhe? Atëherë, pa dashur të spekuloj mbi të dhënat që nuk i kemi të plota, duhet përsëri të kthesha tek rastet e ngjashme, pra rrjedhje të dhënave të tilla të ndjeshme, kryesisht për informacionet bankare të popullatës, nuk janë të panjohura edhe në botë, pra ndodhin shpesh dhe kanë një impakt të madh ekonomik. Mund të rrezikojnë edhe falimentimin e bankave të ndryshme apo edhe gjithë sistemi financiar. Por siç thash, në këtë rast duket që rrjedhja e dhënave është e limituar, pra nuk është një tani për herë të fundit që ndodhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo një rrjedhje këtyre për masave, por thjesht disa lojtarë burse mësuan se sa ishte niveli i kredive të këqija të shtëpive, thjesht na ndodhi një 2008 e vogël, bota ra në recesion. Është gjithmonë ai risk është prezent, pavarësisht se thash kemi pasur edhe rrjedhje edhe më të mëdha me rreth 180 milion të dhëna të rrjedhura vetëm në Shtetet e Bashkuara para një viti dhe dëmi kryesisht amortizohet nga institucioni i cili ka këtë rrjedhje informacioni, i cili mund të rrezikojë edhe të falimentojë, pra duke humbur besimin që klientët kanë tek ai dhe duke zgjedhur klientët pra të adresojnë biznesin e tyre në një bank tjetër. Por në këtë rast, siç thash, informacioni është shumë i limituar dhe ne nuk e dimë realisht çfarë dhënash kanë dalë janë të gjithë bankave apo vetëm të një banke të caktuar dhe çfarë sensitiviteti kanë ato. Pra, nëse do të ishin pra llogari bankare të shoqëruara edhe me numrat e kartave të kreditit apo të debitit, atëherë kjo do ishte goxha rrezik i madh për arsye se këto të dhëna shiten në treg dhe ato pastaj mund të përdoren për të vjedhur nga llogaritë tona. Kostoja e një institucioni financiar për ta ulur këtë risk është siç thash pra të ndryshojë të gjithë kartat dhe të ndryshojë të gjithë llogaritë dhe të përballojë edhe humbjet e ndodhura ndërkohë. Tani, thënë kjo, ne jemi si individ këtu në Shqipëri të mbrojtur nga sigurimi depozitave, pra në rastet të këtilla deri në një vlerë 25 milion lekë të vjetra ose 2.5 milion lekë të reja, ne kemi një mbrojtje depozitash që do thotë në qoftë se evidentohet, nuk është se banka shpall falimentin para se të shlyej atë sigurimin. Dakord, po flas që duhet të ta lidhja më shumë me ndjeshmërinë që ka opinioni. Ndoshta ne nuk kemi aq të ndjeshëm që të reagojmë për arsye se është kjo mendja e fjetur që okay, nëse më vjen llogari, do të lek nga llogaria ime banka do ta mbuloj humbjen. Por nga ana tjetër duhet një realisht agresiv në këtë gjë, jo kaq pasiv, duke menduar që të dhënat e rrjedhura sot mund të përdoren pas një viti, pra kur kjo gjë të jetë harruar pak a shumë dhe atëherë pastaj risku është komplet i jone. Zoti Musa, kohët e fundit qeveria në fakt ka njoftuar për futjen e bankave në sistemin në platformën i Albania. Në këtë fazë që ndodhemi, si e shikoni futjen e bankave? Në rast se do të kemi, le të themi edhe me rrjedhje të dhënave të tjera ose do të përdoren pas një viti ashtu siç ju edhe u shprehet pak më parë? Pra, nga sa kemi eksperiencë për sigurinë e sistemeve të Albanisë kryesisht, sistemeve të tjera qeveritare, do të ishte realisht një vendim i shpejtuar dhe goxha me risk, edhe pse unë besoj që sistemi bankar ka kapacitete për të ngritur sisteme të sigurisë shumë të mira se sa sektori shtetëror, përsëri duke ekspozuar pra të dhëna në sektorin në këto pra sisteme të administruara nga administrata shtetërore, risku është i madh. Por siç thash, duhet të kemi edhe këtu pak a shumë një informacion se çfarë integrimi do të ketë të dhënat e sistemit bankar me sistemet e Albanisë. Pra çfarë do merret nga mund të tërheqë Albania nga sistemi bankar, çfarë informacioni? Që të shojmë pra sa është ekspozimi dhe sa ndjeshme është kjo situatë. E kuptoj. Progri, një nga filmat më të famshëm që e shqetësoi publikun amerikan ishte një me Gene Hackman dhe Will Smith,
Besoj... Urdro? Public enemy. Armiku publik, ku sigurisht Meraku ishte pikrisht një nga temat më të përmendura në SBA, është pikrisht kjo përpjekja e qytetarve për qenë jashtë grilës të dhënave publike. A ka një mënyrë se si ne mund të ruajemi, si mund të ruajmë këto dhëna tona, si të kontrollojmë nëse dikush i di veshjet e palarat shpison dhe pëtallet me to dhe për i vesh vetë për të kalu kufi? Pse më drejtën tani që kanë dalë gjithë të dhëna, s'kemi asnjë mundësie, vetëm mundësie është që të gjithë qytetarë shqiptarë të hedhin në shtetin gjyq. A sa që nuk mund të rimbroj dhëna tona? Nëse, le themi, mrekullia ndodhë, këta ftilohen edhe... Më besoj që nuk është as vullneti, as dëshira për të bërë atë gjë. Jo më të pjesa tjetër, ne kemi dhënë shumë para realisht për këtë gjë, por s'kanë shkuar aty ku duhet, por desha të ndaloj edhe në dy gjërat, nëse mundem. Po t'jap një shembull se si këto dhëna mund të keq përdoren, edhe këtu vetë në Shqipëri. Mund të hapen kompani në emrin tim, në emrin tënd. Mund të hapen llogari bankare në emrin tim, në emrin tënd, jo vetëm kredi, po mund të përdoren si në rastin e inceneratorëve, që shumë persona nga ata që dilin me shumë para në llogaritë e tyre se kishin idenë që ekzistonin ato kompani. Sigurisht. Dhe me gjithë ato dhëna që kanë dalë, është shumë e thjeshtë për ta bërë. Pra, po e marr këtë rast si një rast të veçantë, por shumë të dëmshëm edhe për shtetin. Po supozojmë që ky rast përdoret për shitur shtëpi, për të blerë shtëpi, për të shitur makina, për të blerë makina etj., që mund të përdoren për krime, për çdo gjë tjetër. Pra deri këtu i kemi këto raste që kanë ndodhur. Për të kaluar pastaj te tenderi i bankës apo te tenderi i akshit që do që të lidhi dhe apo të ketë një akses për pagesa bankare, du të kemi një gjë. Akshi nuk është kompani private që du të ofrojë shërbime dhe të konkuroj privatet. Ajo është ekonomi tregu dhe kemi kompanis plot në tregun shqiptar që ofrojnë të shërbime pagesash dhe nuk ka pse akshi të futën në të pjesë. Kemi po ashtu bankat që kanë aplikacionet e tyre dhe e-banking që e kryen këtë pjesë, pse duhet akshi të kërkojë dhe të harxhojë shumë lek nga taksat tona, që të bëjë dhe një sistem tjetër që ekziston, apo që bankat, nëse ata doja kërkonin, mund të afrojnë. Dhe fakti teknik që ata sqarojnë që akshi do ketë vetëm një ndërfaqje apo një sistem të certifikuar sigurie që logohet edhe merë apo paguan vetëm atë faturë që ekziston në shtetin shqiptar, të njëjtin sistem ka akshi me të gjithë ministrit e linjave. Po si ka mundësi që u bën patronazhistët, si ka mundësi që u mblodhen gjitha ato dhëna, si ka mundësi që u hakeru të gjithë serverat. Pra kemi disa të pavërteta dhe disa pyetje që ne i kemi bërë që nga dita e parë, që s'kanë marrë kurrë përgjigje. Atëherë pse duhet i besojmë në akshit, i japim edhe të dhënat bankare? Këtu pastaj është problemi më i madh. Pyeti kjo që mbetet, ndërkohë, zoti Musa, zoti Prok, ju falenderit për kohën tuaj në këtë mëngjes. Ju falenderojmë.